Rikthehemi në studio të dashur miq, jemi sot në sfidën e anvisave. Deri tani keni parë Stelën me Rabien, e cila ka gatuar një pjatë shumë të mirë, ndërkohë nga krau tjetër është një sfidante, një shoqja saj e ngushtë, po futbolliste, e cila quhet Esmeralda. Esmeralda, je gati ta sfidojmë kështu bindshëm? Gati. Je gati, nuk më duke shumë bindse, megjithatë s'kam. Gati, po nga që është pak shumë miqësore edhe. Okej, prandaj e kështu si me gjysmë zëri. Po. Me çfarë do ta sfidojmë sot? Atëherë, ne do përgatisim spageti carbonara. Është një pastë shumë e thjeshtë? Po, është një pastë e thjeshtë dhe shumë e thjeshtë jo, se ka disa teknika, domethënë te pjesa e vezës. Që mund të prehet apo diçka aty do të bëjmë kujdes se mos na prihet veza. Bukur, je gati që të fillojmë? Po, vazhdojmë. Atëherë. To janë produktet që i pamë. To janë produktet. Kemi vënë ujin që të zi. Po, kemi vendosur ujin në zjarr. A heqim këtë? Po, mund ta lësh. Ta vendos këtu? Okej. Dhe më njëherë. Në fillim i hedhim pak rip, domethënë para se të hedhim spagetit. Më trego pak tani kush ti ka mësuar ty këto recetat. Nga ke mësuar të gatuash? Këto recetat... Se the pak më parë që gjithë familja jote i mban sy tek ty. Po, në fakt kam pasur një shoqe që ishte shef e kuzhine dhe ajo e vuri re interesimin tim të parë. Në lidhje me gatimin dhe e pa që isha një njëri i vullnetshëm që kisha interes se duhet jesh edhe i vullnetshëm dhe të kesh interes. Dhe vendosi që të më merrte në fillim, të më shtynte që të shikoja më shumë në kuzhinë. Ah, e kuptova. Dhe kështu ka nisur. Pra, ja pas ke bërë shoqën gjithë po, ta përshëndesin atëherë. Asi. Bukur. Çfarë të duhet? Më duhet diçka për makaronat, s'ka problem. Mund ta rregulloj. Për ta përzier. Po. Për të përzier. Po. Kemi lukë druri, mjafton që të më thuash. Okej. Në rregull. Faleminderit. Të lutem. Dhe ndërkohë më tregon pak tani, duke punuar paralelisht dhe duke folur, më tregon pak tani për pozicionin tënd në fush. Çfarë okay, bën ti futboll? Un jam mbrojtës e qendre. Njëkohësisht kam qenë edhe zëvendës kapiteni e ekipit. Jo, ore. Pasi qenë domethënë futbollist ka kështu në zonjë. Po, ashtu mendohet. Se s'më pëlqen që ta mbur veten tek kjo pjesë. Kur thua mbrojtës e qendre, domethënë një tip kështu Sergio Ramos. Po, i mirë është. Biçim lideri. Po. E kuptova. Është interesante, do marrim pancetën dhe do ta grim. Do ta presim në copa 4 orë të vegjël ose kub. Bukur. Ndërkohë ju duhet edhe një tigan besoj paralelisht. Po, na duhet edhe një tigan. Ja, e vendosim tiganin këtu me shpejtësi, sepse minutat ti mori ajo, okay, nuk ka problem. Ajo, evonoj ka stili recetën që do të prishte punë ty. S'ka por ne do të bëjmë recetën më të mirë se ata. Dhe do fitojmë. Sigurisht. Me vaj ulliri? Po, me vaj ulliri. Më tregova pak tani për pjesën e stërvitjes. Se folëm për pozicionin të në fush. Sa orë stërvitesh ti në ditë? Për që një futbolliste e zonja? Në stërvitje, unë jam pak ndryshe nga Arabia, jo aq stabil. Do me thënë, stërvitjen e kam një orë gjysë, 2 orë do me thëmë me ekipin dhe zakonisht vetëm kur dalë ndo një herë për vrapë në bazë diteve ose nëse nuk kam stërvitje me ekipin dhe që i jap një kohë më të madhe. Por në përgjithësi... Okay. Nërkohë ti kalon këtu të këvëndi jo që ti kesh ma afro këto? Okay. Mund të marrë diçka. Iku fara. Jo, më ndohë të ikë. Po e vendosim këto këtu. Dhe paralelisht me futbollin çfarë bën Esmeralda në jetë? Vazhdon shkollën? Po, kam studiuar administrim biznes dhe inxhinieri. Është pak shumë ndryshe me futbollin. Dhe ke gjetur veten te kjo pjesë? Po, është interesante në fakt. Më pëlqejnë gjërat që kanë të bëjnë ti prekim pak më afër me njerëzit. Pjesa administrimit, inxhinieria. Dhe si interesante. Si vendose, sepse bëjmë pak kështu me njëra tjetër, në ka një lloj përplasje futbolliste me inxhinierin, ndërtimin, administrim. Po. Futbolli është vetëm pasion. A, dhe e nisi siç e ka nisur shumica e gocave duke qenë në lagje? Në shkollë. Na, në shkollë. Aty ishte zbulimi im i parë. Ndërkohë, pasi kemi prer pancetën, e kemi vendosur në tigan me pak vaj ulliri, dhe kemi vendosur makaronat për të zier. Ja në rrugë të mbarë. Po. Është një recetë shumë e thjeshtë, ju kujtoj sot që jemi në sfidën e anvisave, është Esmeralda për balë rabies, që ka gatuar më për para me Stelën. Dhe to, ju kujtoj që luajnë
për një dhuratë fantastike që mundësohet gjithmonë nga BCTV-a, që është një figan 100% granit bio. Njëra apo tjetra, pak rëndësi ka se kur do fitoj, ata janë shoqe dhe të dyja, me sa po kuptojmë ne, gatuajnë shumë mirë. Atëherë. Çfarë do të bëjmë tani? Tani mendoj që të fillojmë me pjesën e vezës, panës. Patjetër, le të fillojmë pra, pa humbur kohë. Okej. Çfarë i bëjmë vezës? Marrim një vezë. Dhe na duhet më shumë pjesa e verdhe saj. Na duhet e verdhe? Po. Dhe këtë do të ndihmojmë të nga krau tjetër? Të më të digjet tjetër? Okej. Ja kështu, po bëjmë një karbonara. Si pas stilit të esmeraldës. Kjo ishte teknika e veçantë që duhet të bënim ne kujdes? Si të marim të verdhën nga e bardha, si të ndaj? Jo, akoma. Akoma. Nëse dua mund të hedhim dhe pak limon për ta hequr aromën e fortë të vezës. Po që është okej edhe nëse. Është më varësi të shijeve. Po. Tani. Pudrën. Po, për... Që një të apasionuar asë i shoqe ndaj hudrën? Jo, jo. Ha, po jo, s'kali. Vetëm për pak aromë. Po hudra mos i dhe gjithë në fillim? Jo, ta të prajnë. Apo i dhe... Jo, s'ka problem, mund t'a bashkojmë tek pjesa që ti po bën. Oke. Nërkonë është pi sa pjesa rini ju e smeralda? Dhe për sa veta gatuan të gjithë dotit? Për momentin, jemi vetëm 4 pjesarë. Unë, motra, mami dhe babi, pas i vëllajnë e kam në Itali. Edhe në fakt ishte ideja ti që të gatuaja karbonara, se a i vdes të haj nga duart e mija, kështë që... Ja, përshëndesim vlajnë, pra jemi duke për pjatën të në preferuar i dashur vëlla. Po të qajmë, mos kime rakë. Për fatë kesh nuk dhe të shio është dotë, po s'ka problem, dhe si kur jeme në këto. Bukur, kemi edhur patë në qetën, kemi edhur hudrët, hudrën më sakë, po bëjmë gati vezën, qëfar të zhjetin tjetër këtë? Aty dhëtë edhe pak, edhe do të shtojmë pjesën tjetër. Pjesën tjetër të pancetës? Apo makaronë? Pjesën tjetër të salcës. Ah, pjesën tjetër të salcës. Që po përgatisi. Dërkohë këto shoqet nga kanë zhjerë këto? Do, edhe pak. Si bëndi makaronët? Jeni nga ato gotët që i zhjenë në tengjere dhe bashkon salcën me makaronët, apo e edhe makaronët brënda salcës? Varet. Nëse kam kohë mjaftushëm, i respektoj regullët. Nëse nuk kam kohë mjaftushëm... Nuk i respektoj. Nuk i respektoj, i bje pak më shkurt. Shumë i. Dhe besoj atyre të shpisu gatuam kështu për ditë gjërat mija, tradicionale, ose edhe kështu... Në shtëpi zakonisht gatuet më tradicionale, në fakt. Dhe kur flasim për tradicionale, në nënkupton qëpar, të tipi kështu... Të tipi tap kofi. Gjithë bështë dhe tap kofi të pra? O, sigurisht. Qëpar për kërkon? Më duhet diçka për të grirë pak djathin. Diçka për të grirë djathin, që në kupton në rende. Po. Ja ta gjehu në rende, mi afton që të të duesh. E do nga kjo e trashe? Ska problem. Shtë të kjo kështu? Ja, po të të njëmoj, që të fërë dhe vlaj që si malan motër është të vetën në mesa televizionit pa edhe një ndim. Jo, vlaj e din që motra mund t'ja dali vetëm. Shtë të kjo? Po, është okej. Bukur. Djathin ku e bashkojme? Bashkojme bashkë me panën dhe vezën. Me panën dhe vezën. Bukur. Në ufik pak soba. Ska problem. Do të shikojmë makaronat. A, makaronat me syrin tim kanë zjerë. Ma dje, ndështë ta mund të kanë zjerë. I kemi al dente, si në restorant, më mirë. Ska problem. Të pëlqejnë al dente? Mua më pëlqejnë ashtu si që shiojnë, do më dhëmë. Okej, al dente mirë është. Gjusëm të bërë. Okej, në regu. Mund t'i heqim makaronat atërë. Ja, kështu. Po tani që të bëjmë? Tani do shtojmë pjesën tjetër të salcës. Ajde, recetare, pana, prosciutto, pancet. Ka plasur një aromë të në studi që nuk e di. Ku janë këto goca, më ku janë këto goca që i gatuen dhe shme. Po tani, dhe da vendosim prapë në zjarë? Po. Oke. Qëfar të duhet? Ska problem. Tani jem sove? Po.
Në duhet t'i kulojmë pak këto. Në qofë se do t'i kalosh në t'i kam, s'ka nevoj për t'i kulojmë. Okej, në regull. I marim vetëm me kapsë. I marim me kapsë. Okej. Ja, kështu të dashur miq, ju kujtojmë që jemi në sfidën e ambicave. Jemi gati duke mbaruar. Kur të duash ti makaronat, unë mund të t'i hedh. Po, mund t'i hedhësh. Bukur. Ja, kështu si italianët. Bravo. Mjaftojnë kaq, apo t'i hedhësh? Okej, është. S'ka problem. Bukur, një pas shumë e mirë kjo bërë nga duart e Esmeraldës, e cila pas ka shumë pasion në jetë, përveç se luan futboll shumë mirë. Ka qenë një qendër mbrojtëse për shkak të angazhimeve, po më thoje pak më parë, po, je tërhequr nga futbolli apo jo? Po, për momentin. Po, po. Kur do bashkohesh pra, do fillosh të luash sërish? Të shikojm, nuk e di, varet, nëse do kem kohë mjaftueshëm. Për momentin prioriteti jote është shkolla apo? Po, prioriteti në shkolla dhe pjesa tjetër, puna. Puna, dhe familja. Bukur. Po. I ke mbaruar të sjell një pjatë të montuar? Bukur. Jo, ajo jo, është një pjatë paste. Nuk është një pjatë paste? Na. Ah, okej, okay, mirë. Më preferon më tepër pjatën e supës, jam shumë dakord. Okej, okay, po më duket sepse pasta do një pjatë pak sa... Më të thellë? Po. Bukur shumë. Si të duash ti, okay, nuk ka problem. Okej, mua më pëlqen ajo. Nuk ka problem fare. Ndërko, montojmë pjatën dhe bëjmë i gati vetëm pas pak për të parë se kush do të fitoj me zgocave. E ke kapsën brënda me të njëre të lutëm. Në regu. Dhe fillojmë të montojmë të shmë. Shojmë sa bukur dhe duken pastat. Më duhet një... Garuzhe. Pa. Pa, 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 pa. Pas ka teknikë të veçantë, s'ka falë. Shpresoj mos ta bëjmë shumë rëmur. Tani që po e shikoj, është pak e vogël. Është pak e vogël si pjata, ja ta heqim pak nga këtu. S'ka problem, ne duam për një racion. Po. Është okay për një racion. Super. Okej, okay, mendoj se është nëse dhe mjaftueshme. Po. Ja ta rregullojmë pak pjatën se do thotë vllai. Edhe me motrën fare. Pak parmexhano. Patjetër. Për t'i dhënë dorën e fundit. Na fali se kemi dorën e fundit, goca, kemi okay. dorën e fundit. Ja të ndihmojmë. Ja, kështu si italian. Bravo, super. Ha? E ke realizuar shumë shpejt. Mund t'ja vendosësh di diçka aty? Po. Un po fiksoj, por ndërkohë se do të duhet më. Doni të nësfidoni me kohën, Rabie. Ja, qove të shikur të jo vetëm, edhe me shie. Pa tjetër duket. Sfida është shumë e vështirë, kështu që unë dhe Flori do të mbetemi besnik të konkurenteve tona dhe verdiktin final mbetet ta jap apo jo Flori regjia se është shumë e vështirë. Nisur dhe një recetë e cila ishte më e vështirë dhe më e komplikuar dhe që Rabia e supëroi shumë herë me sukses ka shënjë një spagheti carbonara, dhurata shkon për Rabien. Ta gëzosh të dashur. Shumë kënaqësi ju kishim gota në studio, ti sigurisht që s'do mërzitesh. Okej, jo, fare. The winners takes it all, po ti mos u mërzit se ti ke fituar zemrat e publikut. Po. Në cika pjesëmarrje. Po, kaluam shumë bukur, kjo është e rëndësishme dhe ju kemi sigjuruar dy receta të veçanta dhe me plotësi. Shkëputemi vetëm për pak çaste, miqtë dashur, vazhdoni të qëndroni me emisionin në shtëpinë tonë.